I pozicionuar vetëm 30 minuta larg nga Tirana, Durrësi është një qytet bregdetar sa modern as edhe antik, ku ndodhet një nga amfiteatrët romak më të mbledh të Ballkanit. Përgjithsisht qyteti ka gjatëri gjatë sezonit të verës, e ndërsa në këtë ditë të fundit nëntori na paraqitet i paqë dhe më pak lëvizje. Lokalet e shumta që janë ndërtuar së fundmi përgjatë vijës së parë bregdetare i gjën këtë të martë pothuajse të zbrasur. Në verë, nëpër këto lokale është e vështirë të gjesh një vend se ku mund të ulesh për të pirë apo drekuar diçka. Kurse ditën e sotme, masat ajrore të ftohta dhe deti me dallg kanë bërë që shumë aktivitete të mbyllin ambientet e tyre të jashtme. Pamjet e marra sot nga kamera e televizionit Adrianet tregojnë se pronarët e subjekteve kanë marrë masat për të zhvendosur karriget dhe tavolinat nga vendqendrimet e jashtme për shkak të motit jo favorit. Durrësi ka mundësi që me pjesën historike të tij të zhvillojnë turizëm gjatë gjithë vitit, duke u bërë kështu një nga qytetet më të preferuara në vend.